Mungesa e infrastrukturës së nevojshme dhe papastërtia kanë shoqëruar pushuesit edhe përgjatë këtij sezoni turistik në Bregdetin e Durrësit. Shumë prej tyre kthehen çdo ver në Durrës dhe janë të kujdesshëm për të vënë dukje përmirësimet që shohin, por ka gjëra që nuk ndryshojnë kurrë. Pushuesit ngrenë shqetësimin duke kërkuar më tepër angazhim nga struktura shoqërore, qendrore dhe vendore. Më së shumti ato ankohen për një gjë fare elementare që është pastërtia, e cila mund të zgjidhet duke marrë masat e duhura pa patur nevojë për investime të mëdha. Po kushtet janë çik gjithmonë të keqe, po edhe njëri për dushe, për këto gjëra, kështu jashtë. Jashtë plazhit kur del, në? Po pastaj përkjet të pastërtisë dhe kushteve të tjera. Pastërtia mungon akoma. Duhet me vendet e rajonit të duhet. Rajonin në Europë, shumë keq. Shumë keq. Se kërkojmë edhe së pretendojmë gjëra më shumë. Mirë, nuk o keqë. Që 5 dit. 5 dit? 5 dit. I në knajgjur, qëfar mungon në plajnë të duhet? Që juve e ju duhet? Aj, së përdi që më... Mirë, nuk o keqë, nuk o keqë. Pa një dushe publike ka? Jo. Duhet kjetë? Duhet kjetë, s'ko. Pa, pa, po, sër, pak ma mirë, kështë mirë, po pak kështë me qenë pak ma mirë. Për qëfar ka nevojnë kjetë? Ma postër, me pasërtia me kom ma, ka shumë betërinë, ko. Nga vitin vit nuk ka pas me i përmirësim dhe temë? Ja, po, pak, po, ma mirë, pak, ko, ma mirë. Po mirë janë, nuk janë edhe bashkë dopta, mirë, në kokisë. Për mua së mungon kur gjojë, që mirë e shumë. Pasërtia? Pastërtia duhet hala pak, ma tej për më konë pak, po. Shumë të mira i kemi, vesh një qikë pastrim duhet më tepër me këto. E duke që prishpunën, e prishin këta që më ledhen ato kanacet e ato tjera që i lenë për tokë edhe, e ben një qikë më pisë vendin se shumë. Për te mangësive, fundjava e parafundit e sezonit turistik verore ka gjetur Bregdetin e Durrësit të mbushur me pushues vendase të huaj. Ata nuk ngurojnë të premtojnë se pushimet e ardhshme do të kalojnë sërish për gjatë Bregdetit të Durrësit. Mungesa e një pajisje të veçantë mjekësore, e cila nuk gjendej në farmacinë e Spitalit Rajonal të Durrësit, është bërë shkak për dhunimin e një mjeku në shërbimin e urgjencës. Mjeku Anton Doi sqaron se me qëllimin për të shërbyer sa më mirë pacientit, kishte sugjeruar që kjo pajisje e veçantë, një kateter urinar 3 rrugësh, me që nuk gjendej në spital, të sigurohej në farmacitë jashtë tij. Sipas njoftimit zyrtar policor për këtë rast, për shkak të kësaj kërkese, i biri i pacientit kishte dhunuar fizikisht mjekun e shërbimit të urgjencës. Personi i cili ka ushtruar dhunë ndaj mjekut është duke u proceduar penalisht në mungesë dhe është shpallur në kërkim. Ndërkohë, vetë mjeku thotë se më shumë se sa mungesa e kësaj pajisje ishin sjelljet e familjarëve që e bën objekt dhune, pasi gjithçka kishte ndodhur shumë më vonë, pasi pacienti kishte marrë gjithë kujdesin e nevojshëm. Konflikti ka ndodhur vonë, në 2 orë mos i ka ardhur smuri. Po mos i ka dalë smuri nga salla, është sistemuar, është rregulluar, është na luajmë magjia. Gjenia sigurisht një moshë e vjetër, po janë sqaruar gjithë. Ka ardhur me atë person nuk e nia fare. Po s'kisha asnjëherë komunikim me atë, as kontakt. Nuk është çështje medikamenti mjekësor, është çështje një materiali mjekësor, material konsumi, që është kateter urinar që nuk disponohet për momentin, është i posaçëm ai që përdoret për rastet e tilla kur smuri ka hemorragji. E u sqaru shumë mirë familjari dhe nuk është edhe ky shkaku i madh i këtyre konfliktëve, por janë problemet që kanë familjarët zakonisht me doktorat, sepse që në momentin kur hyri familjari me smurin në urgjencë, ai filloi me jo ku punoj unë, nuk e di ti se ku punoj unë, kështu gjëra të tilla që unë kam 4 ditë që sillem, ku dhe unë tani siç flasin përgjithësi njerëzit kur ndoshta edhe kur kanë hall, por ndërkohë, përmes një njoftimi, Spitali Rajonal i Durrësit ka dënuar dhunën ndaj bluzave të bardha, duke i bërë njëkohësisht thirrje publikut që të denoncojë çdo rast shkelje apo abuzimi korruptiv. Gjithsesi, edhe vetë drejtoria e Spitalit Rajonal ka pranuar mungesën e kësaj pajisje mjekësore, teksa ka vënë në dukje se çdo mungesë e vogël e përkohshme është evituar në kohë rekord. E diela e sotme për besimtarët ortodoks korrespondon edhe me kremtimin e kujtimit të një prej etërve dhe shenjtorëve të kishës ortodokse, Shën Irineu të Lionit.
ai lindi rreth mesit të shekullit të dytë në Smirni të Turqisë së sotme, nga prindër të krishterë. Më pas, ai dhe familja e tij zhvendosen, e në moshën e rinisë në vitin 177 pas Krishtit, për qëllime fetare, ai shkon në Lyon të Francës, ku jetonin dhe bashkombas të tij. Ai kishte shkuar si peshkop i Lyonit e si një misionar për të forcuar kishën përballë përsekutimit të Mark Aurelit. Ai shkoi në Lyon pasi më parë ishte formuar në shkollën e Justin Martirit. Në Lyon, ai përballet me herezinë e mondanizmit, herezi e cila përpiqet të kthente entuziazmin e besimit të krishterë si në kohët e apostujve. Kështu në Lyon ai nuk u përball vetëm me përsekutimin e pushtetit romak, por edhe me herezinë mondaniste. Mondanizmi ishte një herezi e ndikuar nga koncepti i gnosticizmit, një herezi e krijuar që nga shekulli i parë para Krishtit, por që kishte filluar të merrte shtrirje edhe në periudhën pas Krishtit. Kjo herezi bazohej mbi njohjen, por në vlerësonte botën dhe çdo të mirë që ekzistonte në botë. Madje edhe këtë botë nuk e shikonte si një krijesë të Perëndisë, por si një krijesë e krijuar nga dikush tjetër. Çdo veprim, vepër apo mendimi i njeriut në këtë botë perceptohet si një gabim i madh. Kështu, gnosticizmi e shikon të marrëdhënien me Perëndin si një marrëdhënie fantazie, pa themel e pa përmbajtje. Ajo e shikon botën larg njeriut, madje nuk ndikon negativisht ndaj njeriut. Ndryshe mendonte dhe predikonte Shën Irineu. Ai e shikon të fort unitetin e Trinisë së Shenjtë. Madje dhe trupzimin e logosit të fjalës, duke e marrë trup njerëzor, e shikon si një vlerësim të Perëndis për trupin njerëzor. Ashtu siç edhe krijimin e shikon si pasojë energjive të pakrijuara të Perëndis, duke marrë një dallim të qartë midis Perëndisë dhe njerëzit, por pa zhvlerësuar njerëzin dhe gjithë krijesën. Për të, shpëtimi realizohet brenda në botë dhe jo në botën e fantazive. Ai shikonte të rëndësishme traditën, e cila për të ishte përjetimi i besimit të kishës i natyrave të saj. Ndoshta këto qëndrime të tij në pohimin e të vërtetës e çuan në martirizimin e tij në kohën e përndjekjeve të Septim Sebirit. Ai është një ati kishës pasi me veprimet dhe qëndrimet e tij tregoi dashurinë natyrore, një shkrimtar i madh, pasi me shkrimet e tij ndihmoi dhe ndihmon njerëzit që besojnë në Zot, e së treti një martir, i cili për besimin dhe të vërtetën sakrifikoi jetën. Ndërkohë në këtë të diel, besimtarët e krishterë katolikë kanë theksuar mes të tjerash edhe rëndësinë që ka për kujdesja për të tjerët, veçanërisht për të pamundurit. Besimtarët janë ftuar të ndjekin shembullin Shën Rozës së Limës, e cila gjithë jetën e saj ia dedikoi Zotit, duke ndihmuar të tjerët. Me origjinë nga Spanja, Isabel de Santa Maria de Flores lindi në Lima në Peru. Më vonë, për shkak të punës dhe kontributit të saj, ajo filloi të njihej si Roza e Limës, që herët ajo ndihmonte të sëmurët dhe të varfrit, duke i sjellë ata edhe në shtëpinë e saj. Ajo që ndiste zbukurime të ndryshme dhe i shiste për ndihmuar të varfrit. Devocioni i saj bëri që ajo të pranohej në urdhrin dominikan, ku për 11 vjet ju dedikua lutjeve dhe punës për t'u lehtësuar dhimbjen të pamundurve. Shembulli i saj solli edhe vendimin për ta shenjtëruar Rozën e Limës si dëshmi edhe rëndësisë që lutjet dhe altruizmi kanë për katolikët. Pikërisht në shembullin e saj, besimtarët katolikë janë ftuar të tregojnë dashurinë dhe dëmshurinë e tyre për të gjithë anëtarët e komunitetit, duke ndihmuar ata që kanë më tepër nevojë. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, i ka shprehur ngushëllimet familjes Haziraj, e cila humbi vajzën në një aksident në Gjermani, ku kishte shkuar bashkë me të fejuarin e saj në kërkim të një jete më të mirë. Por nga Kuksi, Basha ka theksuar se tragjedia e kësaj familje ishte dëshmi e tragjedisë kombëtare, e cila nga varfëria dhe mungesa e shpresës ka detyruar mijëra njerëz të largohen nga vendi. Ngushëllimet sado të sinqerta nuk mund ta zbusin dhimbjen që ndjen kjo familje, të afërmit, miqtë e Elës, por për nga shkaqet që e kanë shkaktuar të tragjedi, ajo në fakt është shumë më e madhe, është një tragjedi kombëtare, është drama e mira shqiptarëve, nga Kuksi dhe gjithë Shqipëria, të cilët largohen pasi kanë marrë borxh dhe kanë shitur çfarëdo pasurie që ju kanë mbetur, sepse janë të pa punë, janë të pa shpresë. Shkaqet e kësaj tragjedie kombëtare kanë dhe shkaktar, po shkaktarët rrinë të heshtur,
rrinë indiferent, është të mërshme. Kur shikon dhe dëgjon qëndrimin që shkaktarët mbajnë. Në kësaj tragedie me përmasa kombëtare dhe tashmë me një dimension ndërkombëtar. Si që vërtetojnë shqetësimet e kancelarive perëndimore dhe të mbarë opinionit ndërkombëtar shprehur përmes medjave ndërkombëtare. Indiferenca dhe qëndrimi i shkaktarëve është simptom, është tregues i përgjegjësisë tyre. Përgjegjësi që vjen rreth parë nga mos ndjeshmëria ndaj halleve të njerëzve, problemeve të tyre, papunësisë, varfrisë, pamundësisë. E kjo pandjeshmëri prodhon në kukës e në gjithë Shqiprinë masa represive, kërbaç, taksat larta, që shkaktojnë edhe më shumë papunësi, edhe më shumë varfri. Ndaj kjo tragedi kombëtare kërkon një përgjigje kombëtare. Një përgjigje kombëtare që vjen rreth parë duke identifikuar rrugët e daljes nga kriza që detyron shqiptarët të largohen masivisht si asnjëherë më parë nga vendi tyre. Dhe së dyti mjetet për të realizuar këtë plan shpëtimi. Mjetet që janë gjithmonë në dorë të njerëzve, sepse në demokraci nuk ka mas që nuk zhvlerësohet nga forca e bashkuar e njerëzve. Nuk ka ligj që t'i qëndroj forcës bashkuar të njerëzve. Gjashtë 16 persona kanë rënë në prangat e policisë në harkun kohor të 10 ditëve për shkelje të ligjit mbi energjinë elektrike në Mat, Bulqiz, Kurbin dhe Mirdit. Grupet e kontrollit të drejtorisë rajonale të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike Burrel, të mbështetura edhe nga forcat e rendit, kanë arritur të konstatojnë lidhje të palishme të energjisë elektrike, si dhe rilidhje të saj pas shkëputjes si debitor ndaj kompanisë. Nga 16 rastet e konstatuara, 14 prej tyre i përkasin abonentëve familjar dhe 2 abonentëve privat. Aksionet e grupit të kontrollit janë zhvilluar kryesisht gjatë orëve të vona të mbrëmjes, pasi në ato kohë mendohet që qytetarët kryejnë lidhjen e paligjshme të energjisë. Në të gjitha këto raste, forcat e rendit kanë shoqëruar kryefamiliarët ose pronarët e bizneseve ku është gjetur lidhje e paligjshme. Të arrestuarit tashmë pritet të marrin masën e sigurisë nga gjykatat në territoret ku kanë shkelur ligjin. Ndërkohë prokuroritë respektive kanë nisur hetimet për secilin nga rastet. Edhe pse aksioni për parandalimin e abuzimit me energjinë elektrike ka nisur prej më shumë se një viti, qytetarët vazhdojnë të shkelin ligjin duke lidhur një linjë të dytë ose duke rilidhur energjinë. Si duket, kjo nismë nuk zbatohet nga qytetarët që në pamundësi për të paguar energjinë elektrike e vjedhin atë. Ardhja e emigrantëve ka shtuar ndjeshëm edhe rritjen e kontributeve vullnetare. Elvina Guku, kryetare e degës së kontributeve në Drejtorinë Rajonale të Sigurimeve Shoqërore, thotë se emigrantët po sigurohen vullnetarisht jo vetëm për pronat në shtëpinë e tyre, por edhe për sigurinë e pensioneve për vitet e ardhshme. Nga 1452 kontribues që janë në shkallë qarku, 461 prej tyre janë emigrantë. Gjithmonë muaj gusht ka një rritje të ndjeshme të sigurimit vullnetar sepse vinë emigrantët dhe sigurohen për periudha që nuk kanë qenë në punë, sigurohen me sigurimin vullnetar. Prandaj këtë muaj kemi rritje të sigurimit vullnetar normalisht. Emigrantët që janë dhe afërsisht afër moshës së pensionit dhe do marrin një të ardhur të shpejt nga sigurimet shoqërore dhe vinë sigurohen. Domethënë çdo vit pritet vinë emigrant. Këto janë emigrant që kanë sigurim vitet më parshme dhe vazhdojnë. Janë të rregullt, vinë çdo vit. Por kanë ato që vinë për herë të parë. Derdhja e kontributeve vullnetar nga ana e emigrantëve këto dy ditët e fundit është rritur ndjeshëm në qarkun e Elbasanit. Më shumë rritje kanë emigrantët nga Librazhdi dhe zona e Belçit dhe më dobët paraqit ato nga rriti Gramshit dhe Peqinit.
Në Shirgjan infrastruktura rrugore pothuajse nuk ekziston. Këtu kryqëzohen tre rrugë: ajo Cërrik Elbasan, Lixha Elbasan dhe Lixha Cërrik. Është hapur dhe një shesh taksish i cili në vend që ta ndihmojë qarkullimin rrugor e pengon atë. Automjetet që vijnë nga Elbasani në drejtim të Lixhës e kanë tepër të vështirë për qarkullimin e tyre, për faktin se mund të përplasen. Pak ditë më parë u përgatit edhe një projekt për disiplinimin e qarkullimit rrugor në këtë vend, por sot e kësaj dite ajo ka mbetur në letër dhe nuk realizohet. Shoferët dhe kalim Tarët shprehen se kanë vite që presin realizimin e këtij projekti. Në këtë vend kanë ndodhur aksidente automobilistike dhe përplasje të makinave me njëra tjetrën. Ky vend është cilësuar si një lezez për qarkullimin rrugor në rrethin e Elbasanit. Roja bregdetare italiane ka ndërmarrë këtë fundjavë një nga operacionet më të mëdha të shpëtimit, duke tërhequr 18 mjete të ndryshme detare me më tepër se 3000 emigrant klandestin në bord. Mjetet detare, 4 barka dhe 14 gomone ishin nisur të gjitha nga brigjet e Libisë. Ato janë sill në portin siciliane të Palermos, ku autoritetet italiane arrestuan 6 shtetas egjiptian, të cilët dyshohen se janë organizatorët e këtij trafiku. Një nga gomonët ishte duke transportuar 432 njerëz, gati 10 herë më shumë se sa kapaciteti i saj. Solli dhe arrestimin e personave që ishin në drejtimin e saj, duke i akuzuar ata për trafik qenish njerëzore dhe tentativë vrasje. Pasi ishin nisur nga Libia, mjetet detare lundronin së bashku në grup, por në mes të kanalit të Sicilisë ato kishin humbur drejtimin duke u hendur të humbur në det. Për shpëtimin e tyre ndërhyjnë disa mjetet detare të rojes bregdetare italiane dhe një anije e marinës ushtarake norvegjeze, por orë të tëra ata u përpoqën për të lidhur mjetet detare që transportonin emigrantët klandestin, duke i rimorkjuar më pas në drejtim të Sicilisë. Në fillim të këtij viti, sa i përket numrit të klandestinëve, ky është operacioni më i madh i kërkimit dhe shpëtimit, në të cilin u përfshin edhe një numër i madh anijesh ushtarake. Moti i mirë i javës së fundit ka ndihmuar fluksin e emigrantëve klandestin nga Libia, por pikërisht për operacionet e shpëtimit, qeveria italiane është kritikuar ashpër nga opozita. Sipas kësaj të fundit, Italia duhet të përpiqet ta ndalojë trafikun e palishëm të klandestinëve dhe jo ta ndihmojë atë, duke i sjellë vetë emigrantët në Itali. Për sa kohë që nuk arriti të ndalojë hyrjen e tyre, tani Maqedonia është duke u përpjekur që t'i largojë sa më shpejt nga territori i vet. Me sa duket, kjo ka qenë edhe marrëveshja që kryeministri i Maqedonës Nikola Gruevski arriti me homologun e tij serb Aleksandar Vučić. Më shumë se 2000 refugjat sirian kanë qëndruar për orë të tëra në kufirin mes Greqisë dhe Maqedonisë, pasi autoritetet maqedonëse nuk lejonin hyrjen e tyre. Ata janë përplasur edhe me forcat e sigurisë duke e çarë rrethimin. Ditët e fundit, pasi forcat e sigurisë maqedonase u përpoqën që të ndalojnë hyrjen e refugjatëve, duke përdorur edhe dhunën, shkupi u gjend në presionin e organizatave ndërkombëtare për të bërë dallimin mes emigrantëve klandestinë dhe refugjatëve që largohen nga vatrat e luftës. Maqedonia, ashtu si çdo vend tjetër i botës, ka detyrimin të mbrojë dhe të strehojë refugjatët. Për hir të së vërtetës, pjesa dërmuese e njerëzve që kanë hyrë në Maqedoni janë sirianë, që largohen nga lufta që ka mbërthyer vendin e tyre. Kjo ka bërë që tani Maqedonia të bëj gati trenat dhe autobuzet e të nisë refugjatët në drejtim të Veriut. Përmes Serbisë, ata kalojnë në Hungari e më pas në vendet e tjera evropiane. Marrëveshjet mes vendeve të Bashkimit Evropian parashikojnë se secili vend antar duhet të akomodojë refugjat barazë me 1% të popullsisë së tyre, dhe këtë kuotë deri tani e ka plotësuar vetëm Gjermania. Për këtë arsye, Berlini kërkon që edhe vendet e tjera të Bashkimit Evropian të ofrohen për të marrë përgjegjësinë që i takon për të strehuar refugjatët nga lindja e mesme.